Ilirjan Skacaj nga Shkodra kishte udhëtuar nga Shqipëria drejt Kosovës për të blerë armë zjarri. 26 vjeçari u zbulua në pikën e kalimit kufitar të Morinës teksa po kthehej drejt Shqipërisë. Të riut ju gjetën dy armë zjarri pistoletë që dyshohet se do t'i trafikonte në vendin tonë. Pistoletat e blera në Kosovë, 26 vjeçari Skacaj i kishte fshehur në një çantë. Gjatë kontrollit në banesën e tij në Shkodër, ju gjet edhe një tjetër pistolet. Gjithashtu të fshehura në shtëpi mbante edhe fishek luftarak, një sasi lëndë të dyshuar kanabis sativa, 400 fara të kësaj bime dhe 2 targa automjeti. Krahas të riut nga Shkodra edhe në kryeqytet policia zbuloi një tjetër rast të armbajtjes pa leje. Një 40 vjeçar i identifikuar si Gentian Hoxha u ndalua në afërsi të kryqëzimit të Brylit. Në automjet ju gjet kokainë dhe heroin, një thik dhe një pal dylbi. Më pas nga kontrolli i banesës së 40 vjeçarit, policia gjithashtu gjeti edhe një pushkë pneumatike, një armë zjarri pistolet, një dorezë me mekanizëm si pistolet për të realizuar qitje, një shënjestër optike, një thik dhe municion luftarak.